I nderuar kryeministri, të nderuar pjesëmarrës, teksa kam kurishtin legjitime të çdo si çdo qytetar Shkodran se si do shkojë ky konkurs ndërkombëtar arkitekture i parë këtij lloji në bashkinë tonë për një investim privat. Dua që sekretari bashkisë t'ju uroj mirëseardhjen dhe t'ju uroj sukses këtij eventi. Por përfitoj nga rasti sot për të thënë një opinion timin që besoj është dhe shumë kujt në qytet sot. Ne jemi kurështar, lejoni të them që jemi dhe pak dyshues. Duam shumë të kemi një ndërtim dinjitos në qytetin tonë dhe e dim se me kërkesën që rritet për turizmin, pa dyshim rritet dhe nevoja për investime. Ne vlerësojmë shumë praninë e aktivitet e arkitektëve të huaj në këtë proces. Kjo madje na miklon sedrën se ne prej gjithmonë e dim se Shkodra me gjithë sa i ka falë Zoti e natyra e tërheq vëmendjen edhe të huajve. Kjo garë sot tregon më së miri rëndësinë që qyteti ynë ka duke tërhequr vëmendjen e arkitektëve të huaj, por dhe të kryeministrit edhe të agjencive zbatuese qendrore për ta lehtësuar dhe për ta bërë sa më të mirë këtë konkurs. Nga ana tjetër, gara ndërkombëtare për këtë investim lokal është dëshmi e një mendje të hapur të investitorit dhe në këtë rast dëshiroj të falenderoj Rëzafa Group për këtë proces. Ne shkodranët duam shumë të shohim qytetin tonë zhvillohet e na pëlqen shumë shpirti i garës. Për ndoshta dhe për shkak të historisë fatlume e kemi me merak me fitu. Kur i hym garës jo vetëm në kulturën sport, por dhe në cilësinë e ndërtimit tashmë edhe garës në turizëm. Ndaj duke uruar secilit për projekteve e arkitektëve që marrin pjesë sot në garë, kam veç një dëshirë. Shpresoj shumë që kjo garë ndërkombëtare për një investim privat i pari këtij niveli në Shkodër, t'i bjerë qytetit një të mirë të përbashkët, t'i dhurojë atij një godinë dinjitoze, të pasurojë ofertën turistike të shërbimeve në bashkinë tonë e të vërë një gur të rëndësishëm në Shkodrën e të ardhmes. Ju falenderoj shumë. Mirëmëngjes gjithëve. First of all, welcome to the competitors and also to the members. Të konkurs konkurrentëve dhe anëtarëve të jurisë është një privilegj i madh që t'ju kemi të gjithë këtu. Është po kështu një kënaqësi e jashtëzakonshme të shohësh një ngjarje kaq të madhe që ndodh në Shkodër. Është vërtet një moment shumë i bukur që jemi sot këtu pas. It is a great time to be today here after a long standing and quite serious preparation that Shkodra municipality has embarked on together with its mayor Bennett and Agustin, together with the young generation of the family took the floor. Because you know, the young generation deals with the words, whereas money belongs to the old generation. So it is indeed important, the preparation for this international contest, which, as the mayor rightfully said, is the first of the kind taking place in Shkodra. It truly is an expression of the new ambition for Shkodra that has started to actually see its rebirth step by step, steadily and quite resolute to bring to life a vision that will turn Shkodra into a reference point, and deservedly so, and a highly in demand tourist destination. This competition is especially important. Pa dyshimt
Dhe nga ana tjetër, sepse do të sjell pesë mundësi, një ndër cilat do të zgjidhet nga juria për të ndërtuar një objekt i cili nuk është thjesht një objekt privat, por është një objekt që ne synojmë të krijojë një ikon të këtij shekulli për Shkodrën, e cila është shumë e pasur me monumente, është shumë e pasur me gjurmë të historisë, ku çdo brez ka lënë gjurmën e vetë, dhe ku kjo ndërtesë do tjetë një gjurmë e cila do të shtohet kësaj trashëgimie të Shkodrës për brezat që vinë. Nga ana tjetër është pjesë e një vizioni shumë më të gjerë që kombinon së bashku investimet publike, të cilat për Shkodrën dhe për gjithë të territor që shkon deri lart në fethin e mrekullueshëm apo që shtrihet deri në kufirin me Malin e Zi, po shtohen dita ditës dhe patjetër që duke konsideruar domosdoshmërinë e një lidhje shumë të shpejtë dhe shumë të sigurt të Shkodrës, qoftë me veriun lartë, qoftë me Tiranën dhe me jugun, kryesore mbetet sfida për ndërtimin deri në Muriqan të Korridorit Blu, i cili tani më e ka një segment të përfunduar dhe të prekshëm për gjithë në aksin Tuman-Kashar, por që do të vazhdoj me segmentet e tjera që do të lidhin praktikisht Baldrenin me Milotin, Milotin me Muriqanin dhe sigurisht edhe pastaj Baldrenin me Thumanën. Për gjitha këto, ne i kemi të qartë edhe hapat, edhe në ndërkohë një pjesë të rëndësishme të punës për projektet e kemi bërë, dhe për pak ditë do të lidhen edhe kontratet e reja për segmentet më poshtë nga Thumana në Kashar, tani më e kemi, nga Kashari pastaj në Rogozhin, nga Rogozhina në Fier, dhe kështu koha e lidhjes së Shkodrës me Tiranën brenda kësaj dekade do të jetë rreth 40-45 minuta, ndërkohë që koha e lidhjes së Shkodrës me jugun poshtë do të jetë sa që sot koha e lidhjes me Tiranën, pra do të mund shkohet deri në Vlorë për 2 orë, ise sot është më e shkurtër në fakt koha me Tiranën, se provova edhe vetë, dhe kështu me radhë me të gjithë projektet e tjera. Dua në mbyllje të përshëndes në mëdhenjtë një mik tani më të sprovuar të Shkodrës, një arkitekt që është pjesë e komunitetit fantastik të arkitektëve ndërkombëtarë që ne kemi krijuar në Shqipëri, Jesus Hernandez, i cili është autori i veprës publike në Shirok, dhe që po jep dorën e fundit edhe projektit për muzeun e kujtesës, që do të jetë një vlerë shtuar, sikundër e kemi premtuar së bashku me Benetin për qytetin e Shkodrës. Shumë faleminderit edhe një herë.
të gjithë konkurentëve, faleminderit edhe miqve të ftuar ndërkombëtar të juris, faleminderit edhe të gjithë ju tjerëve që jeni këtu për të ndjekur këtë event, i cili është një event historik për Shkodrën, në sensin që thash shush në fillim, sepse nga ky event fillon lënia e një gjurme të re për brezat që vinë. Dhe dua të përshëndes dhe të falenderoj në veçantë Agustinin, familjen e tij, brezin e ri. Brezin e ri të familjes për faktin që u treguan shumë të hapur për të organizuar edhe për të financuar konkursin në mënyrë që vërtet ajo që do të bëjnë është një investim i tyre privat, por në ndërkohë fal këtij konkursi është edhe një përpjekje e përbashkët me bashkinë dhe shpresoj dhe besoj që do të kemi tani më të tjerë evente si ky. Do sfidohet edhe më shumë Pirin Ndreun Lezhë që ka kaq kohë që përpiqet ta kthej Lezhën në një qendër më të rëndësishme se Shkodrën. E ka shumë vështirë, po megjithatë jam i bindur që duke parë nga Shkodra do mësoj edhe do i çoj më tutje edhe planet e veta ambicioze. Faleminderit.